sa i ka lëvizur në këmbë pasi ka lënë automjetin e tij cili është gjetur edhe nga uniformat blu. Po, Sara, kjo përsa i përket ngjarjes së Fierit, doja të pyesja për atë që ka ndodhur në mesditë në qytetin e Lezhës. Dyshohet se i biri vret të ëmën, duket se 62 vjeçari sipas informacioneve paraprake vuan nga shëndeti mendor. Çfarë ke mundur që të mësosh rreth të kësaj ngjarje të rëndë? Një tjetër ngjarje e rëndë është raportuar gjithashtu edhe nga Lezhë, një krim në familje është regjistruar rreth orës 14:30 minuta, pikërisht bëhet fjalë në lagjen Beslidhja, ku 62 vjeçari Arsen Dani ka qelluar me mjetin prerës thik nënën e tij, 88 vjeçare Gjylie Dani. Së përket informacioneve paraprake lidhur me këtë ngjarje të regjistruar mes ditën e sotme në Lezhë, bëhet me dije se 62 vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor, por më pas do të jenë të gjitha verifikimet të cilat do të kryhen. Nëse më përpara ky person ka qenë dhunues ndaj nënës së tij të moshuar 88 vjeçares Gjylie Dani, është të ngritur pikërisht grupi hetimor i cili është duke kryer të gjitha verifikimet lidhur me këtë ngjarje të regjistruar mes ditën e sotme, pra krimin në familjen Dani. Një 73 vjeçare nga ana tjetër është gjetur në kryeqytet, Sara, pa shenja dhune, duket se shkaqet janë natyrore për vdekjen e saj. Çfarë ke mësuar, diçka më shumë? Bëhet fjalë për shtetasën 73 vjeçare Refie Abedini, e cila mes ditën e sotme është gjetur e pajetë në banesën e saj në zonën e 21 dhjetorit, e njohur ndryshe në rrugën Sulejman Pitarka, ku në fakt në banesën e shtetasës 73 vjeçare mësohet se ajo jetonte e vetme në banesë dhe së fundmi kishte shfaqur probleme shëndetësore dhe vuante nga disa sëmundje të ndryshme, më konkretisht bëhet fjalë për Parkinson, anemi janë disa prej sëmundjeve të cilat të vuan të 73 vjeçarja dhe nga veprimet e para hetimore të kryera në vendngjarje, mësohet se 73 vjeçarja është rrëzuar disa ditë më parë dhe nuk ka dëmtime ose shenja dhune, pavarësisht se në momentin që uniformat blu kanë gjetur trupin e pajetë të 73 vjeçares, kanë vënë re disa shenja gërvishtje, por më pas ka qenë pikërisht dëshmia e vajzës së 73 vjeçares e cila tregon për sëmundjet e nënës. Ndërkohë është nënshtruar 73 vjeçarja edhe ekspertizës mjeko-ligjore.